Përshëndetje gjithëve, sot jena me video të re. Me që video 24 orë të një shtëpi e braktisur ju pëlqeu shumë, vendosëm me boj challenge tillë, amo kësa here nuk jena shtëpi të braktisur, por në makinë. Më thonë do rrim 24 orë këtu në makinë, do flem edhe do ham këtu mrena në makinë. Këtë punën e të hongmes nuk është se ja kam tregu për narit makinës, se me i thonë me shumë mundësi do më thotë e i kthirdu, nuk do ma jep të për challenge-in, por që, yes. Kështu që po unë shumë kohë, mos harroni me bo like edhe subscribe, edhe shkoj me sfidën. Opa! Okej, çuna, siç mund ta shihni ja këtu me Arencin e me Dionisin, me të njëjtit budallënj që bëj video gjithmonë kur sa vin në Shqipëri, edhe me të njëjtit që bëm challenge-in e kaluar. Pyetja është çfarë leshin do bëjmë makinë 24 orë. Besoj do bëjmë gjumë gjatë i herë, edhe pse s'di do na dhimi shpina. Unë jam me probleme me shpinën, unë si më qenë 50 vjet që tash. Po ju çuna çfarë thoni? Në fle bagazh. Do flesh bagazh? Po. Teknikisht, dy persona të para mundën më ulë sëndilet, kështu që ai mrapa nuk ka ku flen më. Kështu që njëri do flen bagazh. Do flesh ti? Po, unë po. Arenci do flen bagazh. Po ti nis, kena i gjë më na thon. Nisi veç ka ardhur për zbukurim. Po vetëm ka ardhur me ne kështu. Po që atë nisin video në çuna. E, të hapim baxhën në herë. Për pa mësë. Ta kam strikse. Kapi striksi, ja, prit do çuna të kapim striksi, ja, prit. Ndal, ndalet videoja se do kapim striksa, do kapim. Kape striks, kape striks tash. Kape striksin zëra milionat. Së me lek. Je të kap, ha, kape striksin. E ke nis? Hedhan, da, prit edhe një herë, se bëna mot. Hedhim 2000 leksha me goc, hedhim, prit i marrim edhe një herë. Hedhim 2000 leksha, prit i marrim prapë, se kaq lek jena, 4000 lek. Da na ne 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 ne. O nis, t'jara me në telefon. Nisi s'pasa me na varë sot. Ja, Na u bën xhamat me avull, çuna. Nisim pak të ngrohtë. S'ka që se jena me gjëmë zi. Ndryshe nga challenge-it e video tjetër ku mund të ikshin bleshim gjona në për dyqane, nuk mund të ikim te kjo video, kështu që duhet shkojnë njerëz tjerë të blejnë për ne, ne s'dalim dot nga makina fare. 24 orë vetëm këtu, pa asnjë të dalme. Në Shqipëri që ku kam ardhur vetëm shi, hala s'ka dal dielli një sekond, kështu që besoj të bie prap shi, qofse na bie shi natën do jetë mirë, sa ditë që gjumi bëjmë kur bie kështu shi. O, në makinë plus e ngjahet shumë. Ore seriozisht e ka kjo, doli dielli. Sa po thash që nuk ka dal dielli asnjë sekond, doli dielli. Po nejse, për një sekond ka dalë, se do dali prap kështu, do bëhet prap kije, po nejse. Po bo shumë avull veni. O nis, e po si s'na morët na leto, na i dominot lushim. Po pra unë. Për, mu këto për dom... Ose duka kemë në video. Vendosim letra dhe i vendosim mu këto. Ishe i patentu, sot ishë në i gjiro nga Porsche. A, sa, ditë e policia të përpara, i thoshim hape rrugës, jena me sonin, jena me. E di që video ishte shumë më interesante në qoftë se do mund t'i jepshim makinës, të lëvizshim me ta, ama një xhiro do e bojmë, po këtu të lagje, jo të dalme, do më thonë. S'do rrezikojmë as jetën tonë as njerëzve për pa lidhje. Ti eksploroj makinën me qenë të netën? Na është bo xhami me avull, kështu që kam nes kondicionerat maksimum. Vim me muzikë në çuna? Okej. Tu kena hip hop, hite, hite jugu, qa për qa muzike doni me gjuhë çuna? Hip hop, Hip hop? 25 o 45? 25. 1, 2, 25. 45. Do fenomeni. Na, nuk në gjithë do fenomen. Atë lejnë në rrugëve. Ik mëra nej. Okej, këtu pas ka Finemi, MC Kresha, pasën më të lezetshëm do. Rolling, okej. Okej, hajdem këtë. Kjo. S'do probleme, hajde mirë se vini. Okej, çuna kena si background muzikë, këtë po do të me ul mrapa se në video na bën copyright. Nejse, dalim video në mundem me lut pak, me vu pak muzikë, se s'do vajmë muzikë gjithkohës. Po s'di, e kam ngrit kondicionerin, po sot i po shumë ka dal. Nuk e bën Po, ajo. do me nez, o sot. Është nga mrena me avull. O sot do të me nez. Po dhe Po ngjoni zhurmë nga që e neza makinën që të hiqet avulli më shpejt. Çuna po lëviz pak mrapa. Po, Po, po më të pash. Ama qa muti po bën? e ta bota. Qa po bën? Avulli u hoq të bara, mrapa jo. Si ishet mrapa, o gëzim? Ku së marrë së Shko fryj xhamit. A shkoj? Qa thua, po dava të shkojnë. Uro Albana jam. Okej, është bë pak e mërzitshme, s'kena qa bëjmë, ishim të ngju muzikë dhe tashi. Ora është gati 2, video ka nis në orën 1 gjys. Kështu që je 24 minuta dhe jena mërzit, çfarë do bëjmë në 24 orë, valla. Ua. S'ka bën ose. Ç'po vlla, nuk të puni kush me zor. I dhe hajde se na Po pra, hajde na ndihmoj çik se Na nimo, qa leshin e të një mu? Ka një për audiencë. Po pra, O, zot vdekshëm. Komentoni gjithë, kë keni qef më shumë të video, mu, Arencin apo Nisin? Komentoni emrin. Kam qef Soni, kam qef Arencin, kam qef Nisin, ku di unë. Kush e bë video më interesante nga ne tre? Komentojnë. Dihet që unë, vlla, vje keq tash. Po. E, bëni mos u ja 50 euro se cilit. Duket jam dashuru, nuk jo dashuru. Se jam ka indi dhe ndjenja që kur si kom përjetaru. Oren. Po s'kom haru, se çdo mos jam të Ka ran dashuri çuni! Ka ran dashuri çuni! Nuk e di qa do bëjmë për momentin, thjesht do ngjojmë muzikë. Pastaj besoj do marrim ham naj gjë, do i them dikujt këtu, ndaj fëmije, të shkojnë ha marrin ndaj gjë në dyqan, në molta, në budallik, të kalojmë kohën. Kështu që je. Është vakt dreke, po mu për momentin akoma nuk kam oreks, të them drejtën. Keni ju, çuna? Ja. Ose po kam një ide, son. Na lirën rrugën dhe me makinë dhe shkojmë me makinë te dyqani, kaq shumë e thjeshtë. Po, ti themi te dyqanet, e, dy molta aman. Jo se po ashtu i thomi. Ide e mirë je. Më mirë të harxhojmë benzin se shkoj t'i themi njerëzve. Pikërisht, më mirë të shkojmë me makinë me motor 4.8, me mor molto, se sa të heci dikush në kam. Shumë logjike. Po shumë. Më mirë harxhojmë sa ma sa benzini bie marrë deri aty. 50.000 lekë. Po jo, mos i di ferracën tash në ti e bone 50.000 lekë Formula do me 1. Jo, më për... Ja, 10.000 lekë, kaq. 10.000 lekë deri te dyqani. Po dyqani është shumë larg për mua. 1000 lekë bëjnë voltat. 1000 lekë bëjmë molta. Nëse e kuptoni vetë që më shumë po benzina se sa Heci. moltot me shku deri atje. Ore, mu po më hahet një sekund. O Melis! Melis! E, shkon na blina gjë në dyqan. Soni me urdhra. A, pa, ja 10.000 lekë, 10.000 lekë. 10.000 Do shkosh na blesh molto, patatina, kubeti. O Okej. të mashitëni. S'u më intereson, shko blej, na. Edhe na i sill tu, okej? Okej. Hajt. Bravo. Se më Ej, bravo, na molle. ju shqim mrena. Bravo molle. Po shamër ti. Okej, desha me qua të kusherin e vogël me na marrë gjë të dyqani, po problemi është se ka fillu i shi, kështu që nuk e qoj dot, s'do qoj fëmijën nëpër shi për me marrë budalliqa për mu. Edhe na shkoi ideja me shku me makinë me e marr. Problemi është se kena makinë tjetër mrapa, janë dy makina mrapa që nuk na lejnë me dal nga kjo makina. Edhe patim idenë, okej, do bëjmë pak me hile, do ikim te makina tjetër që të shkojmë me atë në dyqan. Masa ne kur të kthehemi do futemi prapë te kjo makina. S'dia na e quni ju, është pak hile. Nëse prapë makinë të jemi, thjesht do dalim 10 sekonda sa të ikim te makina tjetër. Se s'kena si, na kanë zonë rrugën dy makina, kështu që je. Shkojmë te makina tjetër. Ndashimi Porsche është goxha thellë, kështu që është më e lehtë me dalë me makinë tjetër. Opa! Ja u kanë gjonat. Janë këtu mbrapa. Çfarë? Po si gjë, si gjë. Çdo gjë në rregull. Gati? Po. Sensor. I kam një milion shok në shëria. Një milion këtu i pri do të shpia. Okej, marrim qesat. Edhe vrap të makina tjetër. Okej, erdhë të makina. Për një minutë u bëm qull, po nejse, pak rëndësi ka. Dhe nuk e di sa shpejt u arsu, dhja racën. Ku sa është ora, vlla? Ora 4:50. Pse kam morën dorë, harroj gjithmonë. 4:50. Ora është 4 e 50. Ku e di se më, o bukuri im, 4:50 është ora për momentin. Edhe është errësu, o vlla, si ka mundësi që në 4 e gjysë të errësu. Në Shqipëri është pak çuditshëm kjo pjesë. Nëse çfarë do marrim me të më hongër, ore, mungoj molto këtu. Por të hajt do të muti. Nëse molto tjetër e duam. U çuna. Na bëf mirë. Faleminderit. Ha, kërkoj e bëra mollët ti, na. Ore, po pja ime. Faleminderit po son. Është shumë më E kam për 52-shin jashtë, Po i shumë e bën ka pak. Sprite apo? Nuk e të tavolinë. Si ta ka? Kush po, ma bini pak për 52-shin. T'jap leje 10 sekonda më kap. Ke 10 sekonda kohë, po se ka për 10 sekonda. Ku e ke? humba. Ku e ke? Të tavolinë. Tavolinë aty? Po bëjmë shumë me hile, po nejse. Sa jashtë e lënë? Hmm? Jashtë është? Ja, erdhi. Na proni për 52-shin, ja ku e keni. A quhet? Quhet për quhet. Nuk quhet, ja. E sa për mos e për to. O, çuna veç Molto me B52, super kombinim. O vlla, pse ju reklamo falas? Ha? Shkruaj se ku e ku. Fare mos e reklamo. Agoni të shkojnë e bëjnë sponsor, mos të më bëjnë. Fare, x i du. E, pas am lënë kuadër unë këtë. Në qofë se jeni më të vegjës se 18 vjeç, nuk jau sugjeroj këto, ta dini, ja. Masa ne thoni, na kam mësu soni keq. Po gjithë më pak se 18, nuk jau sugjeroj fare. Ti mirë as për mbi 18 nuk janë, e di që nuk më bëjnë mirë, po nga që unë nuk pi kafe, jam i detyruar me pi këto që kanë kafeinë. Ore, na çmene me atë molto ti. A e dini që ka njerëz që thonë nuk ka shpirta binjak në këtë botë? Më thuj ti mu, a nuk është shpirt binjak që kjo? Les me rigon, edhe B52 është parajsa mbi tokë. Jo pse jo për tjerë të dy dur, dyrët atje. Po. Po lës. Të dy dyrë, po si të hyshim dy veta jena. Ja, çuna po shoh në konsumaj ka gjona. Son. ja. Jera ne, sot e keq. Mi muti. Po sa që janë tak të vetëm sa. Çuna. Po më ndjemë në tem, një muzikë tash të na kështë kënaq. Ding ding. You wanna dance with the devil, se na mon rrugën në art tjetër level. S'dojnë luft, 'cause my dog is a mental. E ka rreziku do luftu këtë jetë, o ka ma të vërtet, jo Batman. S'dina me aktru, kena veç një face, every fucking day. Gangland. Small Squad full of gang gang. Young G's on road, si ku gang clan. Chopped up. Ma gjënë në këtë moment unë shkoj e vej me editim heq zonin edhe vej në i këngë Barbie aty. I'm a Barbie girl, ne kështu më, gang gang. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. Italian me mund të muzikën? Dhe prej, Se nuk du me vu? me e vu. Me vu, se mos e bëj copyright. Duhet me ble drejtat autorit të Vinzit. Vinzit. Aty ne do të më ble këngën. Çfarë? Të gjonë se mos jam interesu. Pse jo më të bëj copyright? Se mos fitosh ti prej këngës atij. Edhe Noizy ka bokën? Shumica, gjithë këngëtarët e kanë, po ka ca këngëtarë që e kanë që ti bllokojnë video direkt, ka ca që vetëm marrin lek. Noizy jo ka qenë me dy kompani. Macro Maxin, që ka kompani shqiptare, ajo ti bllokon. Tash është me Universali, ajo s'ti bllokon, e vetëm të merr lekët. Kështu që prandaj në për live-ave gjithmonë këngë të Noizit. E di janë ca në TikTok? Ca në TikTok sot si bën video, ka pas bën kolorike sa me Klevion, përdorshin video të Klevios. Të story të veta, e ka pas bën ku Macro Maxi krejt dhe videot. Videot e akauntin. Ka pas bën Unë kam fol Macro Maxin, për që me që jeni të bëm mohabet, se s'kena çfarë bëjmë tjetër në makinë. Kam fol Macro Maxin kur kam dashur të nxjerr video, edhe një pjesë e Noise, i këngës Noizit më ka pas blloku videon. Fola me ta jo kërkova që kështu kështu më leni veç këtë video, aman mos tregoni të logjikshëm. Më thanë mu, okej, do pyesim Noizin personalisht, nëse Noizi pranon, do ta lejmë. O vlla, Noizi nuk ka rob që rrin në shtëpi, do shohim mesazhin, a okej, jepje. Tipi s'ka kohë, është në punë, nuk do rri tipit merret me videon time. A ti jap leje sonit bëj videon ajo, s'ka punë tjetër Noizi. Tash në herë të e vaj lesh tash, nëse nuk gjeni të e bo vetë automatikisht, nuk do rri të çajin trapin Noizit ton për një video. Po e qashiu. Tani pa të tjetër. Se nuk duket asgjë gjë valla, pse është tërësim? A po do t'i kërkoj falje edhe Ademit, Ademi Knej, se ishte në Shqipëri në këto momente, edhe më tha për më u taku, po unë jam challenge, myll makinë. Veç kur më thot bosi, a do vish se jam në Shqipëri, a të takoj. Jam myll makinë, o vlla, nuk kam si të takoj, fal. Po prej kë po mi njeri. Kisha patent, kisha shkuar, kisha morë, po. Vaj, Haj, po latina. Ta nalim gjëzimin një, një do marrë bateria e telefonit. Ah, prit të rrem dhe pak. Ah. Po qa do bëja, pas u mërzita, do më në telefon me pa Instagram. S'ka në internet. Kam 4G, vje kesh. Fol për vetën tate. Unë kam marrë telefon Miro shtëpi. pafshim prej jush, në shifën a mas të marrojmë me Instagramin. Kam qef me Shifna net ndarë. Instagramin. Okej, ju sugjeroj mos të përdorni baterinë e makinës pa henes, se është i veçantë. Hajde Nisa. A gjete? Prap nuk më kjo. Ha, tash po, emi. Që të boson? Tu përës në gjë më hongër, valla, se shkoj ora 9, thava për buk. Të bërë në gjatë mirë. Po desha në gjë që mos më bë venin pis, hebz, më morën e kështu kofsh pule, po mos më bë venin pis më mirë. Me venin me gjëra tjera, me hamburgera, me gjëra, dhe e bëjmë venin me pizza, me kështu. Shif në mobilierit morën e tavolinë. Okej, edhe porositëm, për 4 minuta na vin pula të gjuna, na hajmë pula. Pjekme? Ha? Pjekme? Jo, dzime. Ha, zgar. Çmushme. Po, Zgar. fix. Për 4 minuta na vjen. Apo Shqyr që këtu në Shqipëri janë këto porosit aq të thjeshta, Me çfarë do se vije? ha? Me çfarë do vije? Ma anije kozmike do vi nga qielli. Unë thashë do vij. Do vi motoristi, po do të mi thot na vi këtu në makinë se s'dalim dot me e marr. S'ka gjë si them unë. O bello im ti. Përshëndetje, ja dhe porosia juaj. Sa bën? 19.500. Na 20 maj. Faleminderit. Natën e mirë. A ba, të lëm bakshish sa milionere jena. Pak të nërë porosia çuna. Tash që rregullon më probleme me baterisë, e nezë makinën se nuk do të më trafiket. Okej. Po kena. A më duket mua është hamburger. Hamburgera. U pa, po ti morë kofsha. Pikërisht, s'kam porosit hamburger. Ja ka di racën. Na ka për falas. Po ja ka vi racën. Okej. Kofshë. Pse jo? Edhe kova. Okej. Tani një burger, patate. Le t'i tregojmë këtë. Këtu janë ason dy me ketchup, e dy me majonez. Po, shife këtu, tregoj këtu. E, sa të mirë. Të me të mirë. Kena edhe patatet. E, patate tu. Do më të mos bëni pis se na ka pronari Çfarë ashtu? shpulla. Se boll që ja prishën baterinë, tash edhe me ja bë me salca, Kena ik animaton nga zoti. Do na hedhi. Do të hapësh ti ose? Çto dy janë ato hapësina dy hapi katër. Bra. Po pra. I, e prejë. I, sa i mirë që është. Ah, me bukë. Ja, me duar. Okej, çuna, na boft marr. Na bëj patate të tjera. E me keni patate nga aty jo? Patate kuqe. Ora, sa ju ke? Është hamburger. Ka ardhur hamburgeri aty. Thash për gabimisht e kam po. Këtë hamburgerin s'ta kanë për zbukurime. Se mos ta ham. Ku do hajë? Kush e ka ardhur? Kush do haje? Haj, kush shpëton i pari? Kush shpëton i Pre. pari? A, sa, a, a. Qa po, sa? E mirë që e ka për zotin. Mas aty të stresit me baterin, deshëm pak qetësi. Po ha, hamburger pule me pul. A vlla, dhe hani gjitha patatet ju? Po hajmë buk na, Në pujat janë? Po. edhe shifen amrapa, se duhet me flejt tash se u bë vonë. Ç'do do bosh ti? Keme pak. Në vesh Free Fire. U, ra, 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 ra. Kush era? Okej, tash është ora 11 e natës, na flihet gjumë. Tani si s'do sistemohemi për me flejt. Okej, tash çuna. Sëndilet, dy sëndilet para të çohen mrapa deri në fund, kurse mrapa, nëse shtrin këtë, nuk ke ku flen. Njëri do flet bagazh, si kur e folëm fillim, ti do flet bagazh. Se ty të merr për me kalu këtu. Okej? Po. Je çik i gjatë, po pa e lesh, do kalosh aty do flesh në bagazh. Okej. Ne dy tjerë do flem këtu para, në rregull? Po. U serum? Po. Yes. E morët vesh edhe ju? Po. Shkojmë tash i sistemohemi. Po makinën nuk do e lejmë ne gjithë natën se na hik këtë benzina, kështu që edhe bateria na harxhohet. Komentoni, e ko pëlqyer Thjesht video? do po komentoni. Do e fikim makinën fare, edhe do na bi nona batanije, si kohët e vjetra. Do flejmë me batanije çuna, në rregull? All time. Kështu që shkojmë me sistemimin për gjumë. Okej, Renc. Tash hypa një mrapa. Në shkon bagazh. Oh. Ka dal, opa. Ja dhiu racën. Për të shoh syt. O vlla, me re. Për të shoh syt. O zot. Bravo veshi. Arend, natën e mirë Arend, fli gjumë tash. Hajde, ik pjerdhë. Pjerdhë. Fle qik bagazh. U sa mi qik kam flet bagazh. Oh. Të tjetri ullës në dilën. Ashtu, shkon maksimum, maksimum. Opa. S'ka ku shkon mos ose në dile tjetër. A je drejt mjaftueshëm. Në rregull, shkoj edhe unë tash. Ma rritën maksimum, po. Oh. O, dak që gjumi ka me bo. Ka me bala me gjumi prej sëndilës, që është shumë e rahatshme. A dhe që me qikë sëndilën në ngrofje? Do fikim makinën, si që thash. Ama shkoj me gjë tjetër. Normal që të pa yjet më bukur. Nejse, yje s'po shofim, nga që është me re, prej shiut, por që prapë është më bukur kështu se sa me pa myll. Shkojmë edhe e fikim makinën. Zuni rahat nisi o shok. Me kom të aty nalt. Unë s'kam ku i vesë, kam timonin. Ja ku e keni Dionisin me batanije. Sa rahat të këtu e çuna. Unë e kam marrë batanijen time, por siç mund ta shihni për momentin jam jashtë makinës. Kam dalë 2 sekonda vetëm sa me pa Arencin se si është m'jau tregu ju. Okej, tash i shkojmë të shohim edhe Arencin se çfarë do bë. O zemra vogël ti, o shpirti vogël ti. O zemra. Jo, s'u të fletë sa. Do të gjumë ti. Po, se jam nesër për shkollë. A si ke je pak ngusht, po. Sa gjë. Goxha A bagazhin dhe flen natën kështu. A mirë, po desh ajrosi e vetë ty butoni. Yes. Nejse ti s'ke buton, po pa. S'ka gjë se dal nga dritarja. Paqin, paqin. Natën. Natën e mirë çuna. Ja dhe Soni u mbulua. Natën o çuna. E, se keni ide, ndoshta do menoni është tortur, po nuk është dhe aq, që e ka rahat këtë gjë. Ua, tak Ndoshta mas 8 ose 10 orëve gjumë, nuk do jemi aq rahat, po për momentin jena rahat. E, Natën e mirë, ju përshëndes. Çuna jo flini, unë po shoh pak TikTok. Mirë mëngjes. Që ka ditë e lezetshme sot në fakt, ja u kthej kamerën ta shihni. Që ka me diell, që ka pastër sot, nuk pas ka shi. Themi të drejtën, nuk ishte aq rahat sa menum ne. Ja nisi mirë në fillim, 2-3 orë të para ishim rahat, më sa ne filloi të na dhem mesi, se s'ke ku lëviz, karrikja kaq është një vend vertikal, nuk ke si sillesh. Na ka lodh, na ka kput shpinën seriozisht. Nejse unë nisi s'kena pas vend me lëviz, se Arencin e mbrapa ka pas vend sa dush. Arenc! Arenc! Që në gjumë hala i palla. Ta shohim një sekundë që është të bo. Arenc! Të dhe është akoma në gjumë. Pas është tri kam të rahat që i ka për zotin. Mor ti pall. U, u. Çu. Çu, e di që ke flet rahat më rahat se ne, po çu prap. Hec. Çu, u. Çu thash. Ja, të fletë po. Sa ora? Ora është 9. Ma se herë çika. Po mirë çu, hajde. Hajde të ikim. Hajde para ti o pall. Op. Kujdes, kujdes. Opa, opa. Ta. O zemra vogël. Unë çuna keni oreks ju? Gjysë. Mu për birek s'm ka shku me jenë sot, t'ja fusim në molto. Okej, hajde. Unë do të me ikë në dyqan me makinë prapë të shi. Po, shkojmë Ta prapë, lëzë se me me gjirë. Porsche. Ikim me këtë kësaj here, s'kena me lëviz nga makina kësaj here. Kështu që shkojmë. Qëm të dëja, kam që vjet që kam bë video në Porsche që si kam dhënë kësaj makine. Kam harru këtë mi dhënë. Po shumë ke pasëm harru këtë si është mi dhënë kësaj. Atë të Sa larë, sa ngushtë pas Pas lagë okej, Porsche. Kam vëna ne? Po, po. Po ky më vlla. Ku pa sa parku? Sa vesh për pasyrë dhe sa. Po mera. Oh, Soni e rrezikshëm. Tashi un po i këti marr moltët, na duhet me dalë tashi, po s'kena çfarë bëjmë. Deri te dyqani erdhëm ne. A, sa kthej unë asë, hajde. Hajde. Mëngjesi çuna. O vlla, sa më pas këni afru karriken. Ne deshëm 7 Days, Arenci Bellino. Pse ja ashtu se kam të me Me, merë gjitha në herë. Okej, hikim për shpaj tash. Bosh. Je. As me knjë, Ne sa kthej. Sorry. E pëqirës. Ore, me këtë kam frikë nga që ka shumë fuqi, e kam frikë se më hik shumë. Po bëj më karku më frikë. Okej, çuna. E, pse s'të plasëm? Nejse. A të plasme që ke bërë një. Na boft marrë mëngjesi. Bellino ma mirë se 7 Days normal, ama 7 Days Max është më i mirë. Kam 1000 lek, i blem dy byrek. Ku 1000 lekë shim? Bjerë këtu, hajdut. Sa ty të shëra? Po. Po be, Po, ku e gjeta? sëndile. Sëndile time. Mhm. Ku e kujt mund t'jetë? Komentoni një herë ku e doni sfidën tjetër 24 orëshe, kur të vinë Shqipëri herës tjetër, se në Belgjik nuk kam me bo ai 24 orësh. Maroj soni. E marroj? Ja, dhe u dhatë. Normal. Jo, dak do 4 orë me të qitë çokoladën. Po për ne marrë këtë, Maxi është plot me çokoladë. Mhm. E tjetra më hëngër brum. Nuk shtet Po fare. të pum. Maxi, këta njerëz që e kanë të çmendur. E me çunat kishin patent tash, e kishin fut xhiro. Kishim ik Tiranë, ishim këtu prapë. Bra. Shte se bo patenta për 12 vjeçarë, da. Si të bëhet patenta për ju, o boss, kur tipi, e pe djeti me makinën tjetër që mrapa, që boni? Ja futi bossi në lagje me 100. Budall. Vetëm shifini se si është tim kohën, të lutë 8 ball pull. Futa të ziu me të parën, për zote futa të ziu me të parën. Huma! What the fuck? Na, lul. Pse fut dotët? Jeshilin në nis fut. Qa idiot, ja ku i ka jeshilin aty më bu. Thash se fut dot rritësh. Vjetë rradha ime. Jam dashuru prej kësaj nate, Asu je dhurashëm, li me me gjej, Zemra jam e thrim, shpirti po më je. U mërzita, Oren! Ha mër burga bënë ti se na fiksova, ngela këtu. T'jap gaz një kot për qef. Si dhe janë gjohët të ju, po këtu është thia racën. A, pa, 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 pa. Edhe pak edhe erdhi ora për me marrë challenge. Po zhamër ti je, se më të folë me njerëzit tu. Themi drejtën krahasim me atë të shtëpia braktisme, kjo është sfidë më e lehtë, po më e mërzitshme. Kishin pas patent dhe ishte sfidë shumë shumë e bukur. Po për ne është sfidë, se nëse të kishin patent nuk të ishte sfidë, të ishte gjë gallat. Dil gjë me makinë, han makinë, bë fli gjumë makinë. Ajo veç e fletmja do ishte pak dhimbje shpine, pjesa tjetër në rregull. Okej, nis. Mi do pa? Po. Vendosët që t'ju lej makinën të dyve, boni ka i gjiro. Po me kujdes, a mirë? Po. Hajde, mund të ecësh. O me kujdes tash e me gaz, o boss. O mreti. O bosi, o bosi. Se në vi, se në vi mërnis, a? Boss, unë i them hec me kujdes. Mos na ngresoni se na kap copyrightin, na fut stresi copyright. Kujdes, kujdes, kujdes. Nëse asë i gjë, s'ka veç këtë pjesën këtu. Veç e Ço s'me thu boss? Se s'ka pas i gjë. E si ke dhe tash? me menje. O mre, ço thu? Bosi na Do më që të na shkatro makinën të dhë me menje. Dionisi mësu të i dhënë asaj, për ne kjo i duket ndryshe. Ec, edhe mos jep shpejt. A doli masë e parë, s'ka bu. A se ne i ke shtyp një dy mace ti mos pa merak, se ke më problem. Wo, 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 tash jo shpejt, o mret. O gzim, o gzim. A, po, shive, se shef pasqyra tash fare. Ej. A. Për mendimin tim. Mirë i keni dhe, nuk jeni keq. Okej, çuna, kjo ishte aventura jonë 24 orëshe, ishte goxha e mërzitshme në ca momente, kena nejt goxha në telefon, para ne s'kam pasi me inqizu se në qoftë se ishte në telefon, si do inqizoj. Kapito? Ose mund të rinë telefon, ose mund të inqizojmë. Kështu që besoj ju ka pëlqyer si video, në qoftë se doni me pa më shumë kështu video, do të bëni like edhe subscribe. Duhet se s'bën me qu kanalin 100.000 suba. Mos e zhgënjeni, duhet me qu se s'bën. Kështu që faleminderit që keni pa videon deri në fund edhe bashkë shifena videon e radhës. Bye bye.